Është momenti për të blej një shtëpi në qytetin e Durrësit. Rruga që shkon nga drejtoria e policisë përballë San Paolo Bank, do shitet ky apartamenti 2+1 me sipërfaqe 105 metra katror, çdo gjë me dokumenta. Çmimi është 135.000 euro, investoj sigurt, kjo shtëpi shumë e madhe, shtëpi shumë e mirë, duke fillu nga krahu majt është banjo që është me dritë naturale, me dritare. Këtu kemi një dhomë, është 4 me 5, shi qa korridori i madh, 10 metra korridor. Këtu kemi dhomën tjetër, që është organizuar me gardaroba. Shikoni pak këtu, shikoni pak këtu, që vetëm shikoni pak. Shi qa sallë e madhe, shi qa kuzhine. Në rast se ti apo miku jo doni të bleni shtëpi, apartament, pallat ri, këtu është okazioni si i bi 1285 euro metri katror. Sot, nga gropa në qytetin e Durrësit filloi 1500 e lartë. Kapni këtë shtëpi, kapni këtë okazion, çdo gjë me dokumenta, investimi sigurt, shiko. Keni dritë dielli, keni ditë gjithë ditën. Orientimi është nga perëndimi dhe nga jugu. Pra, 135.000 euro, mos më hajde pa 5.000 euro, se nuk ta firmos kontratën. Se është e sigurt, po shkelin në këtë apartament, ti që e interesu, ti që do me ble shtëpi, nuk do ikësh më nga ky apartament. Dua ta shes për 3 ditë unë me Doktor Gjoni, apo jo, Doktor Gjoni? Po, tjetër, këtë shitet shpejt. Që mendimi ke ti do të Kjo thotë? shet veten sepse është zona mirë. Doktor Gjoni, Jemi ngjit me njësi numër 8, në njësi e një bashkiake. person ose një familje që do të blej apartament në qytetin e Durrësit, kjo është S'ka ku qenë më lirë me këtë çmim. Bravo. Si që the edhe vet, nga 1500 euro metri vazhdojnë nga gropa. Është logjike që s'ka më lirë. E do presësh një 4 vite. Do presësh ja 4 vite. Të shi e ke gati. Dro e merr, dro se merr. Ju përshëndesim. Ej, ma shpërndani këtë video. Dua ta shes për 3 ditë bashkë me Doktor Gjonin. Investoj i sigurt, sepse këtu është siguria. Ky quhet okazion. Okazion është, Apo jo, po. Doktor Gjoni? Kjo është super okazion. Çdo gjë me dokumenta, investoj sigurt. Mirë si dini. Herë, kjo është dera kryesore, që është e organizuar me një korridor të madh, ma ndiqni pak videon, që t'ja u sqaroj tamam. Kjo është dera kryesore, këtu është banjo, e cila është me dritë, me ajër. Shikoni pak. Dhoma është 4 me 5, orientimi është nga perëndimi dhe nga jugu. Shikoni pak, është kati tretë, banim me ashensor. Ball për ball kemi një dhomë tjetër që është mi garderoba. Pallati është i ri, si që thamë, me ashensor, me administrator. Ju lutem, 135.000 euro me vrap direkt për kontratë kapari, direkt për ke noteri. Super apartament. Dhoma Shikoni ndenjës pak. E madhe, me kuzhinë gatimi, Kjo është dhoma ndenjës. me balkon. Po të shikoj, jepi të gjithë. Shikoni pak, çuna. Ju që doni me ble, mos e zgjasni, sepse s'ka më lirë, nuk ka. Këto janë okazione. Ja dhe balkoni. Këtu është njësia bashkiake numër 8. Orientimi perëndim jug, dritë diell sa dush. Ju përshëndesim. Respekte për të gjithë.